Rusia ka vendosur veton e saj në draft rezolutën e Këshillit të Sigurisë së Kombeve të Bashkuara për të shpallur referendumin në krime të pavlefshëm. Draft rezoluta parashikon dhe mos njohen e referendumit që pritet të mbahet nesër e që do të vendos nëse Krimea do të shpallet e pavarur nga Ukraina. Ambasadori i Rusisë në OKB e ka vlerësuar si të padrejtë këtë rezolutë, pasi sipas tij referendumi dhe pavarësia e Krimes i takon popullit të saj për ta vendosur. Filozofia e autorëve të këtij drafti bie në kundërshtim me një ndër principet bazike të ligjeve ndërkombëtare, principi të drejtës së barabartë dhe vetëzgjedhjes nga ana e popullit, I shkruar në artikullin 1, kapitullit të parë të Konve të Bashkuara. Është gjithashtu e kuptueshme se dëshira dhe drejta për vetëvendosje nëpërmjet një ndarjeje nga një shtet ekzistues është një masë e jashtëzakonshme e aplikueshme. Atëherë kur bashkë ekzistenca në një shtet bëhet e pamundur. Draft rezoluta ishte një përpjekje e kombeve të bashkuara dhe Ukrainës për t'i dhënë fund krizës që mund të prodhojë referendumi nesër në situatën tashmë të tensionuar mes Rusisë dhe Ukrainës. Referendumi I së dielës do të vendos nëse Krimea do t'i bashkohet Rusisë, duke u ndarë përfundimisht nga shteti I Ukrainës.